Një donacion prej 500 pakove me batanie, qafia stëk dhe kalëf jastëku që bashk kapin vlerën prej 10.000 euro, ka dhuruar Qendra Kulturore Shqiptaro-Amerikane e Teksasit për Spitalin Klinik të Tetovës. Ky donacion, që do t'i shërbej nevojave të pacientëve, është pranuar nga drejtori spitalit Florin Besimi, i cili shprehi mirënjohjen e thellë për këtë akt të madh të bashkombasve që jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në emrin tim dhe në emër të stafit të Spitalit Klinik të Tetovës, dua sot të shpreh faleminderim për donacionin Qendrës Kulturore Shqiptaro-Amerikane të Teksasit, si dhe duhet të falenderoj zotrin Bruno Ceka, që këtë mision të gjërë të donacionash fillon pikërisht me spitalin tonë. Një herit siguroj donatorët dhe opinionin publik se ki donacion, i cili është kontribut i komunitetit shqiptar të Amerikës, do t'i shërbëj sa më mirë dhe sa më gjatë nevojave të pacientëve tonë. Në emër të Qendrës Kulturore Shqiptaro-Amerikane të Teksasit dhe presidentit të saj Bruno Ceka, donacionin e dorëzoi Ariani Xhaferi në cilësinë e përfaqësuesit të kësaj shoqate. Mbështetja dhe bashkëpunimi në kohë pandemie është një rëndësie të veçantë. Prandaj inkurajojmë dhe i ftojmë edhe shoqata tjera të diasporës, grupe dhe individë të tjerë që të ndihmojnë komunitetit të tyre në vendimje. Ky aksion humanitar i Qendrës Kulturore Shqiptaro-Amerikane të Teksasit do të vazhdoj duke ushtrir edhe në qytetet e tjera të Maqedonisë së Veriut, por edhe jashtë saj, si në Kosovë dhe Shqipëri.